cili flet për një korrektim të kufive mes një korrigim të kufive mes Kosovës dhe Serbisë. Ju e keni takuar atë, ka ardhur një ditë diele pasi ju jeni shprehur ash për kundër kësaj marrëveshje të mundshme. Çfarë shpjegimi është ju ka dhënë? Pari, nuk ka patur në një shpreje tashpër nga ana ime për këtë çështje. Dhe thonë që kjo është çelësi që hap kutinë e Pandorës. Kjo nuk është diçka, është për rrezikon. Në rastin më të keq, kam thënë, është në rastin më të mirë është humbje kohe. Waste time. Kjo është rasti më i mirë. Në rastin më i keq është që rrezikon hapjen e kutisë Pandorës. Dhe kjo nuk është diçka e rëndë, po të flasim për çështjen e kufive në Ballkan, sepse dihet se nga i kanë ardhur fatkeqësitë të Ballkanit, historikisht, po edhe jo më shumë se para 20 e ca vitesh. Për rastin aktual, duhet të ke parasysh që prezidenti tha që nuk ka folur asnjëherë për ndarjet të Kosovës, apo për shkëmbime territoriale. Ai ka ngritur çështjen e korrigjimit të kufive si një term i ri, i cili nuk kupton sipas tij mundësinë e ribashkimit të Luginës Preshevës me Kosovën, po pa cënuar tërësinë territoriale të shtetit të Kosovës. Kështu që në këtë drejtim, besoj se qëndrimi im ka qenë tërësisht i përgjeshëm, i përmbajtur dhe koherent me gjithë politikën që Shqipëria ka ndjekur për gjatë gjithë këtyre viteve në mbështetje të pavarësisë Kosovës, të njohjes së Kosovës, por edhe të mbështetjes dialogut të Serbi-Kosovë, dhe unë kam theksu gjithmonë që ky dialog nisi për të njohur këto realitet të ri dhe për të pajtuar këto dy realitetet, pra Serbinë me shtetin e ri të Kosovës, dhe jo si një mënyrë për të devijuar nga ky realitet dhe për të shkuar drejt spanjollës, që do të thotë ndryshimi i kufive apo shkëmbimet territoriale. Në takimet që zhvilluat së fundi në New York, keni diskutuar me partnerën ndërkombëtar për edhe për këtë ide dhe si ju është? Sepse Natyrisht që është thashë thotë biseduar. unë që kjo është një ide e Shteteve të Bashkuara, nuk është ideja ime. Mendoj se Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk e kanë ndryshuar politikën e tyre për rajonin. Pra, si politikë që synon fuqizimin e stabilitetit dhe sigurisë në këtë rajon, aq më tepër kur kemi tashmë antarësimin e Malit zi NATO, ku kemi përpjekjet e tyre për të mbështetur marrëveshjen e Maqedonisë me Greqinë që do të antarësonte shumë shpejt dhe Maqedoninë në NATO. Shtetet Bashkuara natyrisht kanë mbështetur dhe mbështesin dialogun me Serbinë, por kanë bërë të qartë që të donin që ky dialog dhe rezultati i tij apo marrëveshja e tij të sillte një produkt të zbatueshëm, një produkt që garanton stabilitet për Kosovën, për Serbinë dhe ikonikisht edhe për të gjithë rajonin. Dhe natyrisht, kushdo mund ta interpretojë në mënyrë të ndryshme, por interpretimi që unë i bëj këtij qëndrimi është që nuk është e vërtetë se bashkësia ndërkombëtare nuk ka si vijë të kuqe për këtë çështje. Vija e kuqe është mbetet stabiliteti dhe siguria e Kosovës dhe ikosisht edhe e gjithë rajonit nga i marveshje e tjilë. Për këtë qështje, Zoti President, tre zyrtarët e lartë të shtetit që flasin për në emër të Shqipërisë në arenën ndërkombëtare, pra ju, Kryeministri dhe Ministri i Jashtëm, keni mbajtur qëndrime pak të larkëta nga njëri tjetri. Ministri i Jashtëm, për hirë zvërtetës, do në qëndrimet publike ka qenë afër këti qëndrimi që ju sa po shprehët. Në këtë kontekst, nuk janë zhvilluar konsultime mes jush? Sepse kryeministri do ka lënë qartë kuptohet që i duket shumë intriguese, shumë ndjellse ideja e
thot një shans që mund ta humbasim, një shans që mund të vi vetëm pas 30 vjetësh. Kjo ideja e Thatcher. Unë besoj se në qëndrin dhe mija në këtë çështje bazohem qartë edhe në programin dhe angazhimet e qeverisë shqiptare dhe mbi të gjitha të kuvendit të Shqipërisë, po edhe në gjithë politikën e ndjekur nga Shqipëria që nga